Ja ku po takohemi. Para se të filloj, po këndoja një këngë, është kjo kënga, ka qenë një balad dashurie shumë e bukur, domethënë ka qenë goxha e dëgjuar. Mbaj mend këto që po vuani për dashurinë e dëgjonin, ishte një tekst që thonte: "Të dua ti më the, por tani me tjetër je, gënjeve ti atëherë gënjem prap dhe një herë." Dhe kjo puna e Mevlanit dhe Livjes kështu po shkon. Ky tjetri prezantoi gruan që po bëheshte baba dhe nën, do me thënë, në Big Brother VIP Kosovën, në anën tjetër Livja del flet publikisht për Mevlanin, na kanë bërë lëmsh. Dhe jo më kot, unë e prezantova me këtë këngën, do me thënë është një balad, mund ta kërkoni, na ka ndarë të dy një oqean quhet balada dhe aty do ta gjeni Mevlanin edhe Livjen. Ju e dini shumë bukur që gjatë qëndrimit në Big Brother, në mesazhet që vinin në shtëpi, do me thënë, Livja mori një mesazh nga Mevlani. Mevlani doli nga Big Brother Kosova shkaku i Livjes, se e nxori ajo me deklarata që bëri. Tani në anën tjetër Mevlani do bëhej baba. Në anën tjetër Livja tha më pas që janë takuar dhe marrëdhënia shumë e mirë. Po çfarë po ndodh me këtë çift? Ish banorja e Big Brother VIP Albania, Livja Bungu, ka qenë në qendër të vëmendjes në rrjetet sociale për shkak të lidhjes së saj me Mevlan Shabën. Në një intervistë të fundit për Bordeaux, ajo ka folur hapur dhe sinqerisht për jetën e saj personale dhe për sfidat në karrierë. Livja nuk ka kursyer asnjë fjalë teksa ka diskutuar për dashurinë, duke theksuar se nuk ka frikë të hapë sërish zemrën dhe të dashurohet. Nuk më frikson të dashurohem përsëri, sepse dashuria edhe kur të lëndon të mbështet edhe të mban të gjallë. Një herë në jetë jam dashuruar kokë e këmbë, ka thënë ajo. Ndjekësit janë shprehur se këto fjalë mund të jenë dedikimi drejt për Mevlanin. Tani, e ka lënduar Mevlani apo dëshiron të lidhet prapë me Mevlanin? Sepse Mevlani kur i çoi mesazh, e mbaj mend unë gjesti e ka pyetur kush është ky dhe Livja ja ka bërë kështu me gojë që fjala mos pyet më, e keni në YouTube këtë pjesën, se le nom, nga që gjesti ishte sinqert i shkreti, ku e di me ka pas lidhje kjo më herët. Dhe e pyetën Robi, thot, kush është ky çuni, thot, ku e di ai që do del Mevlani, se ai me Mevlanin ka qenë në shtëpi. Tjetri solli gruan, tha do bëhem me fëmijë. E kuptoni? Dhe kjo e bën këtë kështu dhe Rozana e mbështeti Livjen dhe krahararin dhe i tha që gëzohem për ty që të respekton ky çuni. Do me thënë, pa marrë parasysh që këto të dy janë ndarë, tani ne hamendësojmë, i kërkojmë falje Mevlanit, po ç'të bëjmë o Mevlan, bëhesh pjesë e Medias Ros, tani ne këtë punë kemi. Dhe do me thënë, ndoshta edhe duan të lidhen, ndoshta edhe janë ndarë për gjithmonë, ndoshta edhe kanë mbetur miq. Tani këto lidhje të reja kështu janë. Për shembull, s'tu pëlqen më të puthen, bëhen shok. Edhe harojnë atë të kalumen. Janë këto lidhje që, për shembull, Luana te Ferma se si kupton dot, nuk i kupton këto lidhje për qamet, do me thënë, nuk i percepton dot Luana këto lidhje dhe non stop ka fol. E po tani do i perceptosh se kështu ka ardhur koha, do me thënë, këto të dy po përfliten shumë. Nëse janë bashkë, le të jenë bashkë, se në fund të ditës duke që e duan njëri tjetrin. Po nëse Livja ka hapur zemrën për një lidhje të re, dhe ky Mevlani e ka lënduar kaq shumë këtë lidhje, Livja duhet ta bën, se unë mendoj në qoftë se ne duam të shërojmë zemrën, duhet patjetër të krijojmë të hapim një dritare të re në jetë. Dhe mendoj që Livja është gati, nuk më duken këto fjalët me thënë drejtën për Mevlanin, edhe pse këto u japin një lloj konotacioni shumë të madh. Ndoshta Mevlani është ai që akoma e do në zemër, apo i re zemra për Livjen, por edhe Livja e kishte pak si xhan te Bigu këtë Mevlanin, e përmendej çik si shpesh, por shumë Mevlani nuk i bëri gjë Livjes kur doli nga Big Brother, se po të kishin ndonjë lloj urrejtje këto, Mevlani do i kishte thënë moj ti që ma shkatrove rrugtimin, ti që më prishe punë, ti që ma bëre këtë, dhe Mevlani nga Big Brother u zhduk, dhe nuk është askund. Dhe për këtë gjën, unë mendoj që këtu ka një prapavi, por gjithsesi, Livja në fund të ditës është një gocë shumë e mirë, është një vajzë shumë pozitive, do ta kisha thënë është vajza më e sinqertë që Big Brother i ka patur, dhe Livja përdori vetëm sinqeritetin e saj, do të thënë përdori vërtetësinë e saj.
Nuk është se kishte bërë ndonjë strategji, nuk është se kishte menduar në rrugtim, nuk është se kishte bërë ndonjë dramë, thjesht sinqeritet. Dhe unë uroj me zemër që të lidhet atje ku i do zemra. Dhe atje ku i re shpirtit lidhet kjo lidhja. Dhe nëse janë të ndarë, atëherë mua më vjen shumë keq, po duhet njëri me patjetër të konfirmoj përse ishte kjo thënie. A nëse Livia ka nevojë për një lidhje të re, unë do t'i kisha dhënë një këshill që njeriu dashuron gjithmonë. Do me thënë dashurit vinë e shkojnë. Rëndësi ka që ne të ndjemi të lumtur. Rëndësi ka që ne të jemi të plotësuar me veten dhe rëndësi ka që ne të harrojmë dhimbjen dhe të jetojmë me të ardhmen e bukur. Livia do na tregon për kë e ka thënë këtë fjalën, na tregon Livia se na ke bërë shumë kureshtar, na ke lënë me vesh gomari na ke bë, vetëm të ndëgjojmë për kë e ke thënë. Dhe nëse e ke për me Vlanin, ta dish që do bësh lajmin bombë, do thënë të na hapësh punë, do duhet merremi të të zbulojmë ç'a bëni, ç'a s'bëni, ku shkoni, ku nuk shkoni, ku jeni, ku i bëni takimet, ku fleni, do na hapni shumë punë. Kështu që dil thuaje të vërtetën, sido që të jetë për këtë deklaratën që ti e ke thënë. Unë e pres Livia të reagon, ndërsa ju ta bëni sa më shumë share këtë video që të shkoj deri tek Livia në vesh.